Shtetet të bëhen çift, konkurrentët të njohur habisin me deklaratën nxehtësia që na vjen nga poshtë. Një takim të jetë romantik ishte ai mes Brunos dhe Efit që u transmetua në program. Për të ditur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndërsa dyshja kanë shfaqur hapur një pëlqim për njëri tjetrin, puthje për qafime dhe ledhatime, sollën shumë emocione shikuesve, teksa duket qartë që një zjarr është ndezur mes tyre. Sigurisht, ata nuk ka munguar edhe për të dhënë puthje dhe për qafime njëri tjetrit, duke bërë akoma vetë më të nxehtë situatën mes tyre.